Unë e ku pas me shku për Zvicër burra. Po, për shpirt Hashim Thaçit që ai e ka kriju PDK-n, e kum anulu biletën edhe e kum qitë votat Partisë Demokratike që e ka themelu Hashim Thaçi. Hashim Thaçi, po di hova. Ja, ja Hashim Thaçi ka qenë babë e babgjysh Ha, ka hupa? Ke hup, po di hova. E, po çka thanë, me po me ja pas dhonë votën edhe ti 60 ishin po, ha? Po, po, po. Ha, ha? Çka se pa. Vazhdo. Çka po thu sa Ja, se ky po tha, ky tha ma herët me ja pas dhonë votën, tha dhe unë 60 deputetë. 60, po 60, 65% i ki marrë. Po me gjithë ato që nuk u met keq. As jam deputet kurgjo, as jam votat kurgjo. Osht pyetje shteti unë rrezik. Pe kujna? Vjosa Osmanit dhe Albin Kurti shteti unë rrezik. Vjosa Osmani për t'i thët, jam inspiru me Ibrahim Rugovën, a ka LDK-sja ka qitë shkelmat ja ka dhonë, ka bon tjetër parti. A pja uron fitore, po se ma lish. Për zezën e shtetit Kosovës. E, a pja uron fitore se ky po thotë inshallah liru po ky s'ka dhonë, s'ja ka qitë vota, ça me fitu? Ja, po, me ja uru se ky është adhuru, fals. Sukur, sukur ky qysh pe don fals Albini edhe fals pi thon për hajt. Për hajt që ky. Hajt bosh zoti jo rabbi me gej. Jo fals, jo po për për me. Hey, a, e ti pa blak, veç pak. Ti që po flet. Ja pa blak. A pja uron atë lirimin sa më shpejt? Edhe edhe unë ta uroj inshallah sa më shpejt dvoni pej burgu. Valloj qyre. Ha, bravo, bravo. E që do? Ju që na shikoni, televizor ju popull, burra e gra fëmijë. Osht një e mirë, te ky Jaroni që nuk e kum njoh kurrë hera dytë rri, se herën e parë ka thonë mos u liru pi burgit Hashim Thaçi, po pe emocionin e ka po, po, është e vërtetë. Edhe sepse limo i Vetëvendosjes, as Rexhepi mos i liru, i paska ra pishman. Qështu ka me i ra pishman edhe Vjosa Albin Kurti, ka më të një kada kada. Kse, kërë me folë, po, me folë kundra atyre je kundra Zotit. Më ka thonë dhe njerë që u burri keq, po këtë të kom burri mirë. A Berisha më thotë, me folë kundra Hashim Thaçit. Me folë, me, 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 me folë kundra me folë kundra Albin Kurtit je kundra Zotit. E kundra Hashim Thaçit me folë apo? Po, qyre, nuk më me, as, po, as kundra tina s'më me folë, aja ka, sa u kone ka punu, ka punu, s'mund me thonë që s'ka punu. Këtu e ki gabim. Se cila kohë që të vjen... A bëshe këta kanë i pushteti kanë zbut fjollë. Po, jo po zbona. E kanë morë karrikën. Hej, po më vjen keq që jem moshatar, po do gjana nuk i din kësa duhet. Ha, pse? Kundër Zotit është qaj që i fol, që i bon shirk Zotit, qaj që i fol kundër pejgamberëve, pejgamberit alejhi selam kundër Zotit. A kundër Albinit nuk ka. E, pas ka një maicë, Albin Boba. Kur ka më në xhami se ka shnin. Albini pin raki. Albini e ka grun Mesën e Sokoloviqit Mali Zi në shtetësi norvegjeze. E këtu e ki gabim. Ja më nëse këto janë akuza të rona, ai mëse se është kryeministër. Nuk ba se është kryeministër, s'ban me bo kësi akuza. Pesë kohët namazeve janë ditë. E xhumaja o veç. E ky m'ka thonë i fali dy kohë dhe xhumon, e thash bile pas ke ngu i këbale hudute, s'di kush ka rrejt, tri kohë janë se. Pesë kohët namazit. Përveç namaz nafile, namaz natës, unë tre të natës që unë fala. Edhe mos i ngoni fort do fjalë çka s'janë për ju, çka janë merrni ju. E bablak, a ta lëmë e paska, e paska sot edhe maicën kamera nëse mundet me fokusu. E paska ka, maicën e paska jo mu kamera. Bravo. E çka po shkruan qaty, çka po shkruan qaty Albin Boba? Albin Boba. Mos shope. Rrnoft e koft Se ka me rrnu edhe ka me konë sa të jenë me E qysh be, e, bablak, se një me mirë. s'ka. E, veç një sen, mirë ka thonë pasi ma që emisionin e parë. E qysh baba, djali e se unë kom folë me djalin tanë, po. me Çajupin, e kish një emër të mirë e po, përshëndesmi. Po. E, aj, a edhe aj pe thirë Albin Boba, ty jo, Jo, Albin Boba nuk e thret, po aj... Unë, unë po që dita, me thonë Albin Mreti. Me thonë trit hajde. Po ja ti bën një pyetje thuj. A me thonë vjetrit. Po ja thuj ti, ti thuj djali yt. A pe thirr Albin Bobën Albin Boba ju? Po po, me thonë kë, çifti këtij Albin Boba o të merr. Se Albini u kon pa lind, ai ka 50 vjet i ka diçka. A ne po ky po bën Edhe tash krejt hallki thën ku ku me sa nëna pas ka flejt Albin Kurti. Ai s'ka flejt për tu. Po këta po bojnë shirk Bojnë shirk ndaj Zotit edhe shirk edhe ndaj nonat veta, i përgojun. Se nona ka vdekë, ju kanë kolë peshë në ta po, loje, po, e vërtet. shumë atje. E bablak, çka ki me thonë ti? O bablak, po, a na, a ne për çka i thëmë na atij bob? Po e ka shliru Kosovën. Edhe po punon, po punon, qysh po, e një pa dhejë me punue. Po Mitrovica nuk u konë nër Serbi, jo aja. Pasha Zotin pes. E ani që t'ja bëj prit, prit, do m'ja bëni pyetje. Vallai që aty se ka pas Hashim Thaçi po nër Serbi u konë. Ja, ja, mo, mo. Baci Maliq. Me bo më dol viçi, viçi më dol në aton veri. A del me morë? A, a del me morë te a qëtë me ditë? Qysh a del? Me bo më dol viçi në veri të Mitrovicës. Po. A del vetë me morr, a e qet me dil me morr. Jo, kë shka në merë. Se ti ka lidhë me Serbi. Ej, këre, sa dre. Pasha zotin e vërtet. Unë me dalë, në, për të jam, në një herë me dalë. Nga një publik. Unë e Mitrovicë po shkoj, e kam dajra në purri me ta, po thoj baci Malisha, a e ke po një flamur atje në kodër nalë, thash po. Tha, një Mitrovicës, se Mitrovicë ka pas trima dhe ka. A? Po ka dhe heloqa. E vërtet. Tha, tha, qyre hen. Po e mba Tha, gjithçka sa po. parë po më jepni, po shkoj pe heki flamurin e Serbisë. Sa Oh. pi do 1000 euro. Ta amni, tha jo, shko heqe. Ky vish kish dal pi kafës e i telefonon një shkavit, një sërbit, thot hej heqe flamurin te thëm qeti. A e kish hiq. Kthehet mas dy orë, thot, këshyre flamurin, thot, honi 1000 euro, i fitojnë 1000 euro. E, do të Mitrovicës qështu ishin. Viqi më më hup, unë i tham shko merr, ky i ka lidhët edhe, edhe në Serbi hin ma merr. E vërtet. Vallo, Po në se ka- Serbi, jo. ka Vallo, muhabet. në Serbi, Ja, ka ja, unë ka kurrë. dalë. Ej, Unë nuk kam. Zeni me bablak. Jo, Ja, hotër, pret, hotër, më pret, s'ke- ja, ja, pret, pret. A, shtime s'kem Pret, kërshi hiç. pret, Ja, baca në Serbi Maliq, kurrë. fal, do të më shpjegu çdo. Në Serbi Bablak, vetë me armë duhet me hi. Bablak, apo më lani mu, se unë jam Po, të llis. po. Desho dhash në jo po vite jo mësafer. Po, është aty. Ë, Kështu, i kena pos do akuza të rona, veçanërisht ndaj teje, po na kanë akuzuar edhe neve që demek ti në kohën e sa ka sundu Serbia në Kosovë, domethënë sa e ka pushtu Kosovën paramilitarët serb,